Aparteti gjinor në Afganistan është bërë gjithnjë më i ashpër që kur talebanët morën drejtimin e vendit. Gratë në Afganistan janë të privuara nga shumë të drejta dhe mundësi për shkak të politikave të ngurta dhe kushteve sociale, si arsimimi, punësimi, qasja në shërbime shëndetësore nga të drejtat gjinore apo pjesëmarrja në politikë. Së fundmi atyre u ndalohet edhe të flasin në publik pasi konsiderohet se zëri i grave i shtyn burra të bëjnë mëkate. News 24 zhvilloi intervista me tre gra nga Afganistani që jetojnë në Shqipëri, të cilat shprehin problematikat e tyre dhe dëshirën e nevojën për liri dhe arsim. Regjimi i Taliban ka kushtëzuar tashmë gratë afgane që të heshtin në publik. U ndalohet në mënyrë të rrept që të dëgjohet zëri i tyre, në të kundër do të ketë pasoja. Krahas sigurisht edhe ndalimeve të mëparshme si të shkuarit në shkollë apo të mbuluarit të fytyrës së tyre detyrimisht edhe kur dalin për të bërë pazaret e shtëpisë. Gratë tashmë në Afganistan nuk kanë asnjë të drejtë. 20 vite lirie dhe demokracie të shkuara dëm që prej vitit 2021 ku talebanët kanë marrë sërish në dorë të gjithë shtetin. Për të folur për shumë çështje që lidhen me gratë afgane dhe jo vetëm, është Fauzia Kufi. Zonja Kufja, do të doni të ndanit me ne disa nga vitet tuaja të fëmijërisë, çfarë ka ndodhur në të kaluarën, dhe kemi lexuar disa histori që duket sikur vijnë nga një botë tjetër dhe jo nga kjo. E do të donim të dinim nëse ato janë të vërteta. Ato janë të vërteta, dhe fatkesisht ato janë historitë e vërteta të miliona grave në Afganistan. Po, kam qenë një fëmijë kur humba baban tim në luftë. Ai ishte një antar i parlamentit dhe na duhej të iknim nga jeta në fshat për në qytet, ku fillova të shkoja në shkollë, si vajza e parë në familjen tonë që lejohej të shkonte në shkollë. Girls in the area, in the village, but he never allowed his own daughters. So I was the first to go to school. Para meje, vajzat nuk lejoheshin në familjen tonë, ndonë se baba im kishte ngritur shumë shkolla për vajzat në zonë, në fshatë, por ai nuk kishte lejuar vajzat e ti. Pra isha e para që shkoja në shkollë, por pa dyshim që gjithmonë isha kundërshtuar nga vëllezërit e mi që të shkoja në shkollë, dhe ata gjithmonë mendonin se sa kohë që një vajzë mund të lexojë dhe të shkruaj është në rregull. Por unë vazhdova, u bëra studente në fakultetin e mjekësisë për të bërë mjekë, kur talibanët erdhën në 1996 dhe ata më ndaluan të shkoja në shkollë së bashku me miliona vajza dhe gra të tjera në Afganistan. Pas ardhjes së talibanëve u martova. Ata e arrestuan bashkëshortin tim e burgosën. Ai vdiq për shkak të tuberkulozit që e mori nga burgu i talibanëve në 2003 dhe unë rrita dy fëmijët e mi, dy vajzat, me shpresën që ato të mos përjetojnë diskriminimin që kam përjetuar unë. U angazhova në politikë, sepse mendoja se do të ndryshoja politikat. U bëra antare e parlamentit nga zgjedhësit e mi, si gruaja e parë që ishte antare e parlamentit nga zona jonë në 2005. Doja të negocioja me talibanët, sepse mendoja se negociatat ishin të rëndësishme për të arritur një marrëveshje paqeje. Por fatkeqësisht, mënyra se si u negociua me talibanët u fuqizuan ata, kështu që kur filluan negociatat me ta, ishte shumë vonë dhe ata ishin fuqizuar. Si rezultat, ata arritën të vinin në Kabul pa ndonjë kundërshtim serioz, kur presidenti më parshëm iku nga Afganistani. Kështu që, unë isha në arrest shtëpie në Afganistan, kur erdhën talibanët për një muaj. Nuk doja të rija vendin tim, sepse ky është vendi ku kam investuar gjakun dhe kohën time. Nuk doja të largohesha. Por pasi kam qenë në arrest shtëpie për një muaj, mendova se nuk po bëja ndonjë ndryshim duke qenë atje. Atëherë u largova, fatkeqësisht, u largova pas negociatave mes Katarit dhe talibanëve, kështu që mu lejua të largohesha. You've been a member of the parliament in Afghanistan. Keni qenë një antare e parlamentit në Afganistan dhe atë kohë keni kandiduar për presidente dhe më vonë përjetuat përsëri sistemin taliban. Si ka filluar e gjithë kjo histori për ju dhe çfarë kujtoni nga ajo?
We took our rights for granted after 20 years. Ne morëm të drejta tona si të mirëqena pas 20 vjetësh që ishim në vijën e parë të mbrojtjes së demokracisë dhe vlerave të njerëzimit. Kur nuk mendoja se do të ktheheshim në një kohë që tani po mbrojmë, duke diskutuar të drejtat themelore të grave. Kur nuk mendoja se gjërat që kam përjetuar si fëmijë, brezi tjetër do t'i përjetonte, por fatkeqësisht këtu jemi. Jemi në një situatë ku po përballemi me të njëjtat probleme përsëri dhe përsëri. You are not only a politician or a human rights activist, but you are also a writer. Ju nuk jeni vetëm një politikane ose aktiviste për të drejtat e njerëzit, por gjithashtu jeni një shkrimtare. A shkruani për të gjitha këto përvoja? Across those books in the future? Yeah, my second book is coming in January. Libri imi dy do të dalë në janar, po jap kohë dhe shkrimi sepse mendoj se janë pa gra që janë aktiviste për të drejtat, por gjithashtu në negociata, sepse njerëzit zgjedhin një. Unë i zgjodha të dyja, e përdori imazhin tim si aktiviste për të drejtat e grave, për të avancuar çështjet dhe besimet e mia në negociata. Shumë herë kam qenë gruaja e vetme në sallat e pushtetit dhe dua të tregoj historinë për brezin e ardhshëm. Një nga librat e mi ishte Letrat për vajzat e mia, të cilin e kam shkruar në 2010-ën. Libri i dytë do të dalë në janar. Ky përqendrohet kryesisht në përvojën time nga negociatat, si ra Afganistani pas negociatave, duke parë përpara për të ardhmen. How Afghanistan fall post negotiation looking ahead to the future. How are these years being a woman politician in Afghanistan? Si ishin këto vite si një politikane grua në Afganistan? A trajtoheshit ndryshe, a fituat më shumë respekt apo ndoshta urrejtje nga burrat ose nga njerëzit përreth jush? It was initially very very difficult because my own Fillimisht ishte shumë e vështirë sepse vëllezërit e mi ishin kundër meje. Ata thoshin se po vendoseshin posterat e mi nëpër qytet dhe njerëzit i shohën gjatë fushatës zgjedhore. Ata ishin gjysmë vëllezërit e mi, sepse babai im kishte ndëruar disa gra, por të gjithë më thërrisnin si vajzën e babait tim dhe si motra e vëllezërve të mi. Vëllezërit e mi ishin kundër meje, por pasi u bëra antare e parlamentit dhe isha e vendosur për atë që doja të bëja, besoja në atë që doja të bëja dhe vazhdova përpjekjet. Atëherë vëllezërit e mi filluan të besonin në kauzën time dhe përfundimisht edhe njerëzit. Kam marrë shumë mbështetje. Kur kandidova herë tjetër në Afganistan, isha fituesja kryesore në të gjithë Afganistanin si grua, në krye të listës. Mendoj se kjo vjen me shumë punë të vështirë, me shumë përkushtim. Nuk është e lehtë si grua, duke filluar nga familja jote, çdo njeri do të vërë në dyshim aftësitë e tua. Pra përfundimisht mendoj se kam hapur rrugën për shumë gra të tjera. Pas meje, shumë të rinj dëshironin të bëheshin politikane, dëshironin të bëheshin anëtarë të parlamentit. Shumë njerëz e emëruan vajzën e tyre, pauzja, pas meje. Pra kjo është diçka që nuk e sheh tek shumë njerëz. Ne kultivuam farat e lirisë dhe mendoj se edhe nëse unë nuk do të jem në këtë botë, kjo është mjaftueshëm, por dua të shoh gjatë jetës sime që Afganistani është një vend për të gjithë. Reading across pages, dozens of pages on internet. Ju keni kandiduar për presidente në Afganistan, por ndodhi diçka shumë e çuditshme. Çfarë ishte ajo? But something very strange happened. What was it? Yeah, those were very good memories because when I as I was Po, ato ishin kujtime shumë të bukura, sepse kur kthehesha në telefonin tim, ndoshta merrja qindra thirrje nga njerëz nga e gjithë Afganistani që shprehnin interesin për të më mbështetur. Dhe nuk ishte shumë e çuditshme për mua, sepse gjithmonë kam besuar se populli i Afganistanit beson në demokraci. Por mendoj se ishte e çuditshme për disa nga këta politikanë meshkuj, sepse ata nuk pristin që një grua të kishte kaq popularitet. Ata ndryshuan datën e regjistrimit të zgjedhjeve për mua, për një kandidate, dhe deri në momentin që ata donin që kandidati të regjistrohej, kushtetuta thot 40 vjeç. Nuk isha 40 vjeç atëherë në vitin 2014. Pra ky ndryshim në kohë më bëri të papërshtatshme për të kandiduar për presidencë, por vazhdova përpjekjet e mia për një Afganistan më të mirë, vizionin tim për një Afganistan më të mirë, gjithmonë kam qëndruar për popullin tim, dhe gjithmonë kam marrë forcën time nga njerëzit, pra edhe tani, kur nuk jam në parlament, kur nuk kam pushtet, këta njerëz ende më japin atë fuqi, mbështetje morale që duhet të vazhdoj atë që dua të bëj për Afganistanin.
for Afghanistan. We've just listened that now dëgjuar se tani talibanët po ndalojnë gratë të flasin. Askush nuk duhet të dëgjojë zërin e tyre, por ju jeni shembulli krejtësisht i kundërt i këtij ligji të ri të talibanëve. Keni ngritur zërin tuaj për të drejtat e njerëzit dhe për të drejtat e grave dhe veçanërisht për arsimimin. Cili është mesazhi juaj jo vetëm për gratë afgane, por për të gjitha gratë në të gjithë botën? I think our voice is our power. Mendoj se zëri ynë është fuqia jonë. Duhet ta përdorim atë. Ne nuk kemi armë. Ne nuk kemi fuqinë për të shkatruar vendin tonë, që është mirë, por kemi një fuqi që është zëri ynë. Dhe mendoj se pas nesh ka gjithë këto breza të rinj. I keni parë sot duke ngritur zërin e tyre. Duke mbajtur flamurin e apartheidit gjinor. Siç thash, ne kultivuam atë sjellje që njerëzit të shprehnin pikpamjet e tyre, të ngrinin zërin e tyre. Talibanët e konsiderojnë zërin e grave si një intimitet që nuk është në përputhje me parimet islame, sepse madje edhe gruaja e profetit ton, paqja qoftë mbi të, ishte një grua biznesmene dhe profeti ynë punonte për të dhe pastaj u martuan. Ne qëndrojmë fort kundër kësaj dhe shpresojmë që talibanët do të kuptojnë se Afganistani është një Afganistan e transformuar dhe ata duhet ta respektojnë atë, sepse Afganistani është në paqe vetëm kur të dy krahët e një shoqërie, burrat dhe gratë, punojnë së bashku. Kur të gjithë ne të mendojmë kështu, të gjithë do të jenë të sigurt. What is your name and where do you come from? I'm Roya Mahbub. Jam Roya Mahbub dhe aktualisht vi nga Shtetet e Bashkuara. U transferova në Shtetet e Bashkuara gati 10 vjet më parë, por thesha për herë dhe prap derisa talibanët morën kontrollin e vendit. Dhe ne jemi të gjithë këtu së bashku për samitin ndërkombëtar të grave afgane dhe po mbahet në Tiranë, Shqipëri. Është një ngjarje që sjell më shumë se 120 gra afgane nga e gjithë bota, përfshirë Afganistani, për të ardhur këtu dhe për të amplifikuar zërin e tyre që po vuajnë në regjimin shtypës si talibanët. Për tre vitet e fundit, si që dini, talibanët po përpiqen sistematikisht të fshin praninë e grave në shoqëri dhe po marrin të drejtat e tyre dhe po imponojnë një formë brutale të apartheidit gjinor. Kjo nuk ka ndikuar vetëm në pothuajse gjysmën e popullsisë së vendit, por në përgjithësi ka ndikuar në miliona jetë në regjimin e talibanëve. Ky grumbullim është thelbësor sepse simbolizon unitet dhe solidaritet ndërmjet grave afgane nga sektorë të ndryshëm, nga mosha të ndryshme dhe nga pjesë të ndryshme të botës që vijnë këtu për të qenë të bashkuara. Ata mund të ndajnë përvojat dhe sfidat e tyre dhe mund të gjejnë strategji për të qëndruar të forta. Mendoj se ky summit na jep një mundësi për të folur dhe diskutuar tema të rëndësishme që aktualisht mbështesin gratë brenda vendit dhe të jemi zëri atyre që nuk kanë zë. Sidomos tani ne dëshirojmë të tregojmë grave afgane që nuk janë të harruara. Çfarë po ndodh atje? Ne po përpiqemi ta pasqyrojmë zërin e tyre këtu dhe të gjejmë mënyra për të luftuar pa drejtësinë dhe pa barazinë në vend. They can sharing their experience and challenges and as well they can finding strategies to resistant. Ndjeni se e keni mbështetje nga pjesa tjetër e botës si një grua afgane. And I understand that there are so many things going on. Mendoj se fatkeqësisht në fillim ka pasur pak, por aktualisht për shkak të asaj që po ndodh në botë, tema e Afganistanit është pothuajse e harruar dhe brutaliteti i regjimit është i injoruar. E kuptoj që ka shumë gjëra që ndodhin me luftën në Ukrainë, në Gaza dhe në të gjitha pjesat e tjera të botës. Afganistani nuk është një temë, por ne duhet të kuptojmë se çfarë ndodh në Afganistan të ardhmen. Mund të ndikoj kudo tjetër. Po ashtu nuk duhet të ignoroj 20 milion gra që aktualisht janë në burgun e regjimit të talibanëve. Why do you think is all this happening and Pse mendoni se po ndodhin të gjitha këto? Si e shihni pozitën e vendeve perëndimore në Afganistan? Është një pyetje shumë e komplikuar për të përgjigjur. Të gjithë dimë se çfarë ndodhi. Sigurisht duhet të them se marrëveshja që u bën nga qeveria e SBA dhe talibanët, mendoj se pas marrëveshjes së Dohas midis talibanëve dhe Shteteve të Bashkuara, qartë ka ndikuar në të ardhmen e miliona njerëzve. To voice our opinion and we were telling them that this is wrong but no one heard it.
E morëm demokracinë si të mirëqenë dhe nuk luftuam për të mjaftueshëm. Aktualisht talibanët morën kontrollin e vendit dhe kjo ndikoi në jetët jo vetëm të grave, por edhe të shumë fëmijëve. Demokracia kërkon që të jetë e vazhdueshme dhe kërkon sakrificë dhe luftë për të. Besoj se kjo gjeneratë e re ka shpresë me ta sepse ata nuk do ta pranojnë situatën aktuale. Siç keni parë në vitet e fundit, shumë gra luftuan, dolën në rrugë. Regjimet e talibanëve i arrestuan si çdo regjim tjetër autoritar. Ata përpiqen të heshtin zërat e tyre, shumë raste përdhunimesh, shumë raste të vrasjeve dhe zhdukjeve të raportuara. Por ende shihni që gratë afgane janë të qëndrueshme dhe po luftojnë për të drejtat e tyre, qoftë jashtë vendit ose brenda vendit. Së është rëndësishme që komunitetin ndërkombëtar të mos na harrojë. Së pari po flasim për të drejtat e njeriu dhe mendoj se ajo që po ndodh në Afganistan, sidomos veçimi gjinor, është një formë brutale e veprimit kundër njerëzimit. Mendoj se është një nga arsyet që kemi nevojë për solidaritet dhe mbështetje ndërkombëtare për këtë. Por gjithashtu mendoj se duhet të mbajmë mend, nëse nuk edukoni miliona fëmijë dhe vendosni vendin në një situatë për të bërë ekstremist në të ardhmen. To become an extremist in the future, a lot of them becoming extremists because of the loss of the reason. Shumë prej tyre bëhen ekstremist për shkak të humbjes së arsyes, varfërisë dhe errësirës dhe humbjes së dijes. Especially extremists wants to keep in the power by keeping people in a darkness, to not have access. Dhe regjimet më autoritare, veçanërisht ekstremistët, duan që të mbajnë pushtetin duke mbajtur njerëzit në errësirë, për të mos pasur qasje në botën e jashtme, sepse është më e lehtë për ta të lajë trurin dhe të bëjë ata të besojnë në ideologjinë e tyre. Në fakt kjo do ndikojë në të ardhmen e komunitetit ndërkombëtar nëse nuk veprojmë sot dhe nuk jemi pjesë e kësaj. And as well as thing is important that it's a very important dhe gjithashtu mendoj se është një moment shumë i rëndësishëm në histori. Çfarë është e drejtë dhe për çfarë do të qëndrojmë? Dhe fjalët nuk duhet të mjaftojnë dhe mendoj se është e nevojshme të veprohet. You talked a lot about taking democracy granted. Flisni shumë për marrjen e demokracisë për të mirëqenë humbjen e saj dhe mungesën e forcës për ta rikthyer atë. Dhe duket nga fjalët tuaja, ne dim gjithashtu nga historia dhe përvoja që demokracia zakonisht fitohet duke pasur një arsim të mirë. Si është sistemi aktual i arsimit në Afganistan? Education system in Afghanistan. Fatkeqësisht sistemi i arsimit ka rënë në një nga sektorët në Afganistan. Kjo ishte një nga arritjet të mëdha të 20 viteve të cilat gjithmonë i kam quajtur periudha e artë e Afganistanit. 20 vite që lejuan gratë të shkojnë në arsim, lejuan fëmijët të kenë qasje më të mirë në arsim cilësor. Kishin miliona fëmijë në atë kohë që mund të shkonin në shkolla. Ata kishin ëndra të bëheshin shkencëtar, të ndërtonin robot, të bëheshin inxhinier dhe shkencëtar, dhe ai brez kishte shumë shpresë për të ardhmen e tyre. Kishim shumë gra si politikane, si përmarrëse shpikse. Por që kur talibanët morën kontrollin e vendit, fatkeqësisht gjithçka është zhdukur. Sot vajzat e reja nuk mund të shkojnë në shkollë pas klasës së 7 dhe gratë nuk mund të shkojnë në universitet. Gratë nuk lejohet që të shkojnë në punë. Në shumicën e punëve ose industrive, talibanët nuk i lejojnë ato të punojnë. Dhe ato nuk kanë as qasje në drejtësi. Nuk kanë as qasje në sektorët mjekësor dhe shëndetësor. Për shkak të talibanëve, çdo ditë krijohen rregulla të reja. Por kjo po ndikon në gratë, por gjithashtu po inkurajon disa nga burrat që ta abuzojnë me pushtetin e tyre. Dhe ne duhet të dimë se këto gra mund të jenë nënat e ardhshme, ose nënat që preken për shkak të shëndetit të tyre mendor, ndikojnë gjithashtu në jetën e fëmijëve. Pra kjo është arsyeja pse po them se ndikon në të gjithë shoqërinë. These women can be the future mothers or the mothers that impacted because of their mental health is impacted on the children's lives as well. Ju thatë që jeni në Afganistan dhe ne do të dëshironim të dinim më shumë rreth jetës së grave që janë aktualisht në Afganistan. Mund të na tregoni pak më shumë për këtë? Jam Majram, vi nga Afganistani dhe kam marrë ftesë për të marrë pjesë në këtë samit për 3 ditë. Dhe jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij samiti sepse ka gra afgane që vijnë nga e gjithë bota për të ardhur këtu dhe për të bashkuar dhe ne kemi zëra të fortë që në të ardhmen të mund të luftojmë kundër tiranisë së regjimeve aktuale.
Aktivitetet e tyre në shkolla dhe universitete janë të ndaluara dhe gjithashtu nuk mund të punojnë në zyra, kështu që situata nuk është e mirë. Gratë që punojnë për komunitetin ndërkombëtar dhe që kanë punuar për organizata jo qeveritare në të kaluar nuk lejohet të vazhdojnë punën e tyre dhe aktualisht lejohet vetëm që gratë të punojnë në shkollat nga klasa e parë deri në klasën e 6 për vajzat. Dhe lejohet vetëm që mjekët dhe infermierët të jenë në spitale. Por edhe me këtë, gratë si mjekë dhe infermiere kanë humbur të drejtat e tyre dhe po luftojnë shumë në ambientin e punës. Gratë gjithashtu nuk lejohet të shkojnë në park, nuk lejohet të shkojnë me familjen në piknik, të dalin jashtë dhe gjithashtu po mbyllin të gjitha dyqanet e parukerisë apo grimit. Gjithashtu, gjithçka që gratë mund të përdorin për të bërë grim ndalohet. Pra, sipas besimit të talibanëve, gratë janë si një tundim që i bën burrat të bëjnë mëkate, kështu që kjo është edhe arsyeja pse ata përpiqen të vendosin të gjitha rregullat për gratë që ato të mos duken, të mos dëgjohen, që burrat të ruajnë adhurimin për Zotin dhe të mos bëjnë mëkat, të mos bëjnë ndonjë krim. Sepse ata besojnë se nëse gratë janë të mbuluara dhe nuk duken, atëherë burrat kur nuk i shohin gratë nuk mund të bëjnë asnjë mëkat ndaj Zotit. Këto rregulla të reja janë shumë kufizuese dhe shumë brutale. Ato duhet të mbulojnë fytyrën e tyre dhe zëri i tyre gjithashtu nuk duhet të dëgjohet. Zëri i tyre gjithashtu mund të jetë një krim nëse dëgjohet nga burrat. Ky është rregull i ri që po i bën të gjithë të zemëruar sepse kjo është e re, është vetëm disa ditë që ata krijuan një mori rregullash të reja për të qenë të kufizuara. Situata jonë është shumë e keqe dhe madje duhet të besoni se situata që gratë po përjetojnë aktualisht në Afganistan është edhe më e keqe se sa unë mund ta përshkruaj. Ata mbajnë kulturën, po është si një zakon, është një martesë organizuar, është një përqindje madhe. Pra, nëse gratë janë kundër rregullit të talibanëve, ato do të ndëshkohen, do të arrestohen dhe do të ndëshkohen ashpër në burgje. Një tjetër taktikë e talibanëve është që jo vetëm gratë, por edhe antarët e familjes së tyre si vëllezërit dhe baballarët. Ata japin paralajmërime për vëllezërit dhe baballarët. Nëse motra ose vajza ose gruaja juaj bën ndonjë gjë të gabuar ose thot një fjalë kundër regjimit të talibanëve, ato do të arrestohen dhe do të ndëshkohen. Kështu që kjo është arsyeja pse ata bëjnë kërkesa për të zbatuar ligjin e tyre edhe në shtëpi. Pra, nëse vëllai dhe baba juaj do të jenë në burg, ata nuk do t'ju mbështesin dhe kjo ndikon në shumicën e familjeve. Pra kushdo, nëse nuk janë antarët e familjes tuaj, por ju lejojnë në dyqanet e tyre ose në automjetin e tyre dhe ju nuk jeni plotësisht të mbuluar, ata do të goditen në fytyrë dhe do të ndëshkohen për këtë. Jo, nuk është e egzageruar, kjo ndodh çdo ditë. Sidomos shumica e këtyre rregullave ndodhin në provinca, pra qyteti Kabulit është vetëm një vend pasi shumica e gazetarëve mbulojnë atë. Edhe me këtë shohim shumë nga këto gjëra që po ndodhin. Ne kemi një televizion kombëtar që është në kontrollin e talibanëve dhe aty janë vetëm burra, por ka disa televizione privat ku mund të shihni gra si prezantuese. Dhe gra gjithashtu duhet të mbulojnë fytyrën, por janë të lejuara të jenë në televizion. Por me rregullin e ri, i cili është vetëm disa ditë që ka hyrë në fuqi, nëse ai ligj dhe ato rregulla zbatohen, do të thotë se ato gra mund të jenë gjithashtu në televizion, sepse zëri i tyre nuk duhet të dëgjohet. Ata na shohin në epokën e gurit, nuk e di në cilin epokë po jetojnë në Afganistan. Ata nuk i shohin gratë si njerëz as pak. Mesazhi im për gratë si ju dhe gratë perëndimore dhe gratë e botës është që ato duhet të kenë solidaritet, ato duhet të kuptojnë situatën e grave afgane në Afganistan, dhe ato duhet të bëhen zëri i tyre. Gjithashtu mund të luftojnë për të drejtat e tyre, sepse ajo që po ndodh në Afganistan është çmenduri dhe këto gra nuk kanë zë. Ato po përballen me shumë vështirësi dhe duan që gratë e botës ta dinë, dhe gjithashtu duhet të luftojnë për të drejtat dhe liritë e tyre dhe për të sjellë drejtësi në vend. Nëse ju bisedoni me qeverit tuaja dhe me gratë në perëndim, nëse ato flasin me politikanët e tyre, ato mund të ndalojnë punën e komunitetit ndërkombëtar me talibanët. Dhe ato mund të ushtrojnë presion mbi talibanët dhe nuk duhet të harrojmë për të drejtat e miliona grave brenda vendit. Vajzat e reja dhe gratë e reja në Afganistan po qajnë çdo ditë në shtëpitë e tyre, sepse jo vetëm talibanët, por edhe burrat dhe familjet janë duke marrë çdo të drejtë themelore të njerëzit dhe burrat nuk i japin shumë rëndësi të drejtave të grave. Edhe martesa e fëmijëve është rritur, shkalla e varfërisë është rritur dhe çdo taliban që ka ardhur në 3 vitet e fundit po përpiqet të marrë 2, 3 ose 4 gra. Dhe për shkak të varfërisë dhe për shkak të burrave brenda vendit, ata nuk japin rëndësi. Dhe po shesin vajzat e tyre dhe po detyrojnë martesa fëmijësh. Ne jemi shumë të vetmuara sepse në këtë luftë gratë luftojnë vetëm për gratë.
dhe madje edhe burrat tan nuk na mbështesin. Ekstremizmi po rritet në vend. Mënyra të menduarit ka ndryshuar gjithashtu dhe është e frikshme. Dhe më e frikshme për gratë dhe fëmijët, kështu që varfëria është rritur shumë. Nuk kemi elektricitet. Nuk kemi ujë të pastër dhe gjatë dimrit gratë nuk mund të lajnë fëmijët e tyre për 2 ose 3 muaj. Në disa raste, në disa familje, sepse nuk kanë qasje në ujë. Në Afganistan, dimri është i vështirë dhe për shkak se nuk kemi aftushëm ujë për të pastruar shtëpinë, shkon në një hamam të madh. Ka një banjë të madhe në të cilat njerëzit shkojnë dhe ato janë të mbyllura për gratë. Pra, ato nuk mund të shkojnë atje për të larë vetë dhe fëmijët e tyre në ujë të ngrohtë. Për shkak të varfërisë, shumica e burrave në shtëpi janë të papunë, qëndrojnë në shtëpi, kështu që situata po bëhet gjithnjë më e keqe çdo ditë. Familjet që janë më të edukuara, më moderni, trajtojnë mirë gratë të tyre, por shumica nuk jetojnë në qytetet e mëdha dhe nuk janë mjaftueshëm të edukuar, kështu që i trajtojnë gratë të tyre shumë keq. Tu janë, do të thotë që kur po martohesh, ata i thonë dhëndrit, ai duhet të sjellë këtë shumë parash, që atëherë mund të japin vajzën të djali. Por tani, shumica bëjnë tujane të madhe, e cila ndikon në jetën e grave sepse burrat që punojnë shumë do të fitojnë mjaftueshëm para për të blerë këto grua. Ata paguajnë si një dhuratë për prindrit, por kur e bëjnë në mendjen e tyre, ata mendojnë se kanë blerë diçka dhe padyshim që i trajtojnë gratë në një mënyrë shumë të ashpër sepse mendojnë se kanë paguar shumë para dhe kanë marrë këto grua si dikë që do t'i shërbejë qëllimeve të tyre ose familjeve të tyre.